Kuhet me Albin Kurtin e kum da burgun. Jam gjatë në gazetari e në analize, domethonë për mue është veç një emision televiziv, i mirë, i suksesshëm. Po suksesin tjetërkush e vlerëson, jo unë. Ajo që shumë njerëz kanë bo vërejtje është pse po e ngrit zonin dhe po përplasesh me kolegë e jo me Albinin. Por, një përfaqësues që është kryeministri në detyrë aktualisht, i cili është njëkohësisht edhe kryetari i partisë të madhe, plus ne që jemi në shpinë tonë, duhet jemi një koqer të mirë. S'paku, kjo është pak edhe traditat e shqiptarëve, nuk është veç se na po duket një pjesë e publikut kanë prit që na kemi mu qu mu pështy. E jo, nuk e kemi nijet as to. E treta që po du me thonë, shumë kanë shkruaj pse i ke dhuru librat tu Albin Kurti. Me Albin Kurtin e kum da burgun në situatë tepër kritike për jetët tona. Edhe që edhe diskutuam. Nuk e kemi ditë a do të mbijetojmë, a do të jesim gjallë apo jo. Prandaj, ke kam edhe në libër shkrimin për takimin me Albinin burg, edhe e kum nisi si borxh që me ia dhuru libra.